Në ditët e fundit të muajit gusht, është e kuptueshme që nuk mund të flasim më për fluks pushuesish në qytetin bregdetar të Durrësit. Plazhi tradicional i Durrësit gjatë ditës së sotme lehtësisht mund të krahasohet me ditët e para të verës, kur numri i pushuesve ishte i vogël. Sot ai dukej i boshatisur, një panoramë kjo as pak e zakonshme në këto ditë të nxehta të muajit gusht. Pronarët e subjekteve të cilët ushtrojnë aktivitetin e tyre pranë bregdetit, tregojnë se edhe festa e Bajramit të Kurbanit ka ndikuar në largimin masiv të pushuesve. Megjithatë, deri në shtator ende ka shpresa për një rikthim të tyre në ditët në vijim. Nga ana tjetër, tani ka filluar edhe largimi e emigrantëve të cilët masivisht po kthehen në vendet e tyre të punës. Pas një vëzhgimi të bërë sot nga kamera e televizionit Adrianet, një numër i vogël pushuesish kryesisht kosovar, ende vazhdojnë të shijojnë pushimet e tyre. Madje ata shprehen se fakti që plazhi nuk është i tejmbushur me pushues i u jep atyre më tepër kënaqësi. Vinë nga Gjakova, për çdo vit. Ne jemi gjyrbeqar, vinë nga Austria, po e dojmë shumë Durrësin. Shumë mirë kem kalu, se harrojmë kur këtë pushim sa të bukur. Edhe unë vinë nga Gjakova. Pushimet i kem kalu shumë bukur, vend është shumë i mirë, po astër mirë. Temperaturat janë ulur pak sa ndjeshëm, do ndikoj kjo në prishjen e planeve? Ja, po tash që dhe ditë nga gati, tash sot nashta ikim krejt, tash vinë tjerë, tash gorbeqarët vinë, ka të shkujnë pa jepi, po shem këto dhe shkujnë anaj tash. Përveç temperaturave të larta, asgjë tjetër nuk tregon se jemi ende në pikun e sezonit turistik, po thuajse të gjithë shezlonët janë krejtësisht bosh. Ndoshta do të jetë fundjava ajo që do të populloj për sëri bregdetin me pushues.